Më datë 29 maj 2024, rreth orës 13, një siti antidrogës në Prizren është asistuar nga patrullat e stacionit të policor në Prizren, ku gjatë kontrollit të veturës Renault me targa vendore tek I dyshuari me inicialet DL, viti lindjes 1993, mashkull kosovar, është realizuar një kontroll ku gjatë kontrollit kanë gjetur një pistoletet dhe një karikator me 5 fishek, e cila u sekuestrua në cilësinë e provave materiale nga një Policia përkatëse njofton zëdhënësi policisë Vesel Kashi. I dyshuari shoqërohet në stacionin policor në prezencë avokatit të mbrojtës, është intervistuar I cili e ka pranuar se arma është e tij. Në këtë rast, nga stacioni policor në Prizren kanë filluar hetimet për veprën penale, mbrojtje në pronësi, kontroll, posedim apo shfrytëzim I autorizuar I armës. Në lidhje me rastin, është njoftuar prokurori I shtetit I cili ka urdhëruar që I dyshuari të ndalohet për 48 orë. Rasti është nën hetime.